Monika ka dal me moton, mëso dhe fito. Ti si ke qenë me mësime? Çfarë notash ke marrë? Unë, këto notat në... Ti për çfarë ke mbaruar? Për klarinet. Për klarinet. Pra këtu shkëlqen, ke marrë notat larta. Nga ky mësim, ke pas fitim? Çka? Çka, ha? Çka? Monika Kryemadhi ka dal me moton, mëso, fito. Ju si jeni me mësime? Me mësime? Po, leqëti unë qa përshime ka me kamaruun. Po, keni baruar shkëllqyshe më po? Po, thejmë që mirë. Që ka dashur të thotë Monika me këte, mëso, fito? Monika ja futë në herë këtë në këtë. Ja futë këtë në këtë, eh? Po. Ja i ka i mi herë, o që a thotaj për kalamarit e dërdi mërdi, për 30 vjeta, për 25 vjetë. Mëso, fito? Tha Monika Kryemadhi. Ti si e me mësime? Unë kam për shkollën me lale, për mu fites. Ti si e me mësime? Unë dhe i digo dobt. Dobt, e? Nuk jam mirë. Më shumë mëson apo fiton? Po, unë për shef me fitu kam, po me mëso, edhe me mëso mirë, apo jo me mëso ka këshjet, po me mëso ka të mirët. Po, nuk im të bat mirë, pak im të bat mirë. A fiton pa mëso? Jo, nuk fiton pa mëso, po se duke mëso e duke fitu e, po. Në ka mungon të dyja. Qa notë ke kapti që je knaq? Unë notën 5. Notën 5, po nota 5 është notë kaluse. Ju si jeni me mësime? Si keni qenë me mësime? Si e gjykoni këtë? Unë me mësime kam qenë njësh. Njësh, e? Po, në atë ko ishe 5, a unë 5 Amerija. 5 Amerija, po, e? Ishe armik popull, se baba ishe burë politik. E kuptar. Se ishe njëri i ditur dhe i. Jo se kështë për në një. Mo, në ika, ti shtërët punës, po. Dhe dëgjoj popullit. Këto parti politike nuk janë mbretre. Mbreti është i gëzuar për gjithmonë të rinë në kryet e tyre. Këta e kaluan 30 vjetë, këta ka dhe të rinë dhe 80 vjetë. Po jo 30 vjetë e kërkon akoma vota prapë. Këtu duhet një forcë politike me moshën tuaj. A kuptoj? Jo me moshën tonë. Dhe jo këta që janë 30 vjetë. Asë disë ka më për popullit. Qa mendimi ke? Valajt kërkoj falje shovë. Kje, e? Ska ma si mendim jo. Mëso dhe? Mëso dhe fito. Vetë si ke qënë në mësime? Mirë. Mirë ke qënë, a? Mirë. Qa lënda ke pas preferume? Matematikën. Me qa note? 9.5. Mbi 5, a? 9.5. A, 9.5. Pa. Po ti që ke i shkëllqyrë? Pa, këm qenë mirë ma të kohën time, pa ta shi... Mo me matematikën qënë topit. Mëso dhe fito, tha Monika Kryemadhi. Dhe do fitoj lësia, pëdëja, ta kajnë të qarë të gjithë shqiptarët, sepse Sali Berisha është ujdhëdheqës që mund të dheqë i botën. E kupte. Ti vetë si ke qenë me mësime? Me mësime të tamam. Mirë, he? Qa note, qa notash ke kap? Notat, kur kam qenë në, se kam marruar shkollë në lartë. Po. Inxhinier elektrik, tani jam pension 70 vjeç. Pa mësuar. Mirë, he? Po. Ti e gjukon? E gjukoj për mirë. Për mirë? Monikën, po ju? Mothesh no, i vjefa në të mund, Monikën. Monika nuk di që arë thot. Ja fut kotë një, o? Ja fut kotë, pa. Si keni që me mësime? I mirë. I jep një do të mësime Monikës për shumë? Po të jetë nevoja dhe nuk ja mbush do të mëndje një liri, e se mësot do t'i liri, do t'a mësojmë neve, pa tjetër. Qarë lëndë e do t'i jepi për shumë? Lëndë e mirësjeljes. E mirësjeljes? Po, pa. Respekt. Edukat familjare, do më të.